Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qyteti Durrësit edhe gjatë 24 orëve të fundit ka vazhduar të jetë i përfshirë nga një mot shumë i paqëndrueshëm, me rreshje shiu dhe erë të fortë. Pasojat e këtij moti duken kudo në rrugët e qytetit. Era e fortë ka shkaktuar dëme të mëdha materiale, veçanërisht për gjatë vijës bregdetare. Moti i keq me erëra të forta dhe shtrëngata shiu vijon të shkaktoj dëme ndonse jo me përmasa të mëdha në shumë zona të qytetit. Era e fortë e mbrëmjes së dieshme dhe mëngjesit të sotëm ka shkatëruar pjesë rrethimesh llamarine, tenda të ndryshme lokalesh e tjerë. Sikur të mos mjaftonin rreshjet e rëna të shiut, dallgët në një det të trazuar shpesh kalonin mbi muret pritës të shëtitores duke krijuar pellgje ujë. Era e fortë dhe deti mjaft i trazuar ka bllokuar për disa ditësh aktivitetin në portin e peshkimit, ndërkohë tragjetet kanë lëvizur në itinerarët e tyre, ndonse ka pasur dhe vonesa për shkak të motit keq. Moti i ftohtë ka sjellë edhe shtimin e numrit të sëmurëve me grip, numër ky që deri tani në të gjithë vendin ka mbërritur në afro 16.000. Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, pritet që në të dy javët e ardhshme raste të shtohen edhe më tepër. Krahas këshillave për parandalimin e prekjes nga gripi bëhet e ditur se në rastet e temperaturës së lartë konsultimi me mjekun është i domosdoshëm, kjo edhe për shkak se virusi në qarkullim është më agresiv se sa i vitit të kaluar. Mbi 16.000 persona të sëmur me grip dhe infeksionet të rrugëve të sipër me të frymëmarrjes ka regjistruar Instituti i Shëndetit Publik javën e fundit të muajit janar. Vendi është përfshirë kështu nga epidemia e gripit. Gripi këtë vit ka ardhur 2 javë më shpejt se vitin e kaluar dhe virusi në qarkullim AH3N2 shfaqet më agresiv. Njëri shkak sipas mjekëve është moti më i ftohtë, e ndërsa tjetri është rënja e efikasitetit të vaksinës. Megjithatë, gripi mund të parandalohet përmes disa këshillave të thjeshta. Por nëse ai UZ dhe temperatura e lartë ju shoqëron për 3 ditë me radhë, kontrolli tek mjeku është i nevojshëm. Të shmangim sa të jetë mundur grumbullimin në vende të mbyllura, veçanërisht në lokale, të natës, sepse kontakti i afër mundëson transmetimin e shpejtë të virusit të gripit. Larja e duarve me ujë me sapun disa herë në ditë, mbajta pastër e mjediseve ku punojmë ose jetojmë. Por dhe të shtima apo kollitja duhet dojë mos që të vëmë një fasolet për para hundës dhe gojës, ose mëngë në gjaketës në mënyrë që spërklat e përshtymës të cilat përmbajnë nga kes të madhe virusesh të gripit të mos shpërndajnë në mjedis. Kjo temperaturë vazhdonë mbi 2-3 ditë, e rekomandoj, e sugjeroj të shkoj tek mjeku i familjes apo tek mjeku specialist. Ndërkohë që për të gjithë rastet e tjera, do të rekomandoja përdorjen e antipiretikëve. Paracetamoli është jashtëzakonisht i mirë, zgjidhet shumë mirë çdo 4 orë ose çdo 6 orë dhe lëngje me shumicë. Më tepër kujdes duhet të bëjnë grupet me risk të lartë, si fëmijët, të moshuarit apo të sëmurët kronik. Aq më tepër kur mjekët paralajmërojnë se mesi i muajit shkurt pritet të shënojë një shtim të ndjeshëm të rasteve të gripit. Do të njohim tani me një informacion nga sporti. Ekipet e ndryshme në përbërje të klubeve të futbollit të Teutës së Durrësit dhe Besës Kavajës kanë organizuar sot Kupën Mustafa Saraçi, një aktivitet futbollistik hynë ndër të njëjtë prej lojtarëve të njohur të ekipit dursak, por edhe të Kavajës të viteve 60 dhe 70. Kupën Mustafa Saraçi fitoi ekipi Teutës që në finale mundi shkëndin. Në klubin e futbollit Teuta është bërë tashmë traditë të kujtoj përmes aktivitetesh të ndryshme emra dhe personalitete të shquar, të cilët kanë kontribuar në vite për emrin dhe fanelën e Teutës.
Një aktivitet i tillë përkujtimor i organizuar nga Futboll Klub të UTA në bashkëpunim me Futboll Klub Besën dhe zyrën rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit për rajonin e Durrësit u zhvillua sot në aneksin qendror pranë stadiumit Nikodovana në kujtim të emrit dhe aktivitetit futbollistik të Mustafa Saraçit. Ish futbollist i Besës dhe Lokomotivës në vitet 60-70 dhe më pas trajner i Lokomotivës që nga para të rinj deri tek ekipi i parë i atyre viteve. Në këtë aktivitet që mbante emrin Kupa Mustafa Saraçi, morën pjesë 4 skuadra të grup moshës 17 vjeç, Teuta, Besa dhe 2 skuadrat e Shkëndisë Durrësit A dhe B. Vëllai i Mustafait, Naim Saraçi, gjithashtu i lidhur me futbollin, si ish futbollisti Besës dhe Lokomotivës së viteve 60, vlerësoi këtë aktivitet të zhvilluar sot në kujtim të vëllait të tij, duke falendëruar organizatorët dhe miqtë e pranishëm. Shumë krenar për këtë manifestim të Federatës Shqiptare të Futbollit, zyrës rajonale të Durrësit, për klubin e Besës Kavajës, që për hir të aktivitetit të vllajt tim Mustafait, organizon këtë kupë nëpërmjet këtyre ndeshjeve që bëhen sot. Jam shumë i gëzuar që nga Kavaja kanë ardhur shokët e tij të vjetër, Esat Dollia Likariqi, por ka ardhur edhe Sulma Liçati, një ish futbollist, mjeshtri i futbollit shqiptar. Dhe sakrificet e tia i kam parë dhe herët e tjera, qoftë në kohën që Mustafaj na la, edhe tani e kujtojnë gjithmonë. Për këto jam shumë i gëzuar. Edmond Zalla, specialisti i njohur i futbollit dursak dhe inspektori sporteve në Bashkinë e Durrësit, u shpreh. Neve kemi menduar që ta bëjmë si tradit. Këto ish futbolistat cilët kanë dhënë kontribute për vitesh në qytetin tonë, të cilët fatkesish nuk rënë, se kjo është jeta, ne kemi menduar dhe nuk është rasti i kupës Zotit Mustafa Saraçi, nuk është i pari, neve kemi kujtu disa ish futbolist dhe mendojmë që ta bëjmë si tradit që në rastet të tilla, dhe më thonë, neve duhet të respektojmë këto figura. Është detyra më normale që mund bëjmë neve për këtë gjë. Dhe edhe rasti i sotshëm nuk është gjë tjetër vetëm se kujtimi i karrierës së ish futbollistit dhe ish trajnerit ton Zotit Mustafa Saraçi. Në mbyllje të aktivitetit, kupën Mustafa Saraçi e meritoi ekipi i Teutës që mundi në finale Shkëndinë e Durrësit. Javët e fundit, stendat e librave në qytetin e Durrësit janë pasuruar me tituj të rinj që kanë dalë së fundmi në qarkullim. Më së shumti bie në sy përshtatjet në shqip të veprave të ndryshme të autorëve më të njohur në botë, por ka patur edhe botime të shkrimtarëve tanë. Stendat e librarive janë pasuruar me tituj të rinj librash të letërsisë shqiptare dhe gjinisë të letërsisë për fëmijë. Ndër titujt e rinj në treg është libri me poezi dhe proza poetike Para Zbulesës, nga shkrimtari dursak Anton Bido. Është një libër me mbi 60 poezi dhe proza me tematik realitetin, filozofin dhe erotikën. Anton Bido është autor i disa botimeve të tjera, si libri me poezi dhe tregime, rëfime të plagosura, apo ai me tregime dhe novela Kurorshkelja, si dhe autor në disa përkthime, si ajo e novelës Rinia është e bukur nga Hermann Hesse, apo përkthimi i romanit Koha e të shetave nga Marcel Pagnol. Një tjetër botim i ri i përket gjinisë së letërsisë për fëmijë, është libri Në mbretërinë e fantazisë 2, nga Jeronim Stilton, i shqipëruar nga Agim Doksani. Është një libër me aventura në mbretërinë e fantazisë. Autori i këtij libri është një nga më të njohurit në këtë gjini, ku librat e tij janë përkthyer në 40 gjuhë të botës, duke shitur rreth 85 milion kopje në mbar botën. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterë janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar fillimin e periudhës së triodit, ndërkohë besimtarët katolik kanë kremtuar këtë të diel domethënien e prezantimit të Krishtit në tempull.
Këtë të diel për besimtarët ortodoks fillon periudha e triodit e cila lidhet me përgatitjen për festimin e Pashkës. Kjo është një përgatitje e cila shpreh nga një ran peshën që ka Pashka në jetën e besimtarve dhe të botës dhe nga ana tjetër nevojën që ka njeriu për të festuar e përjetuar. Ngjalljen e Jezu Krishtit, gjithashtu e diela sot me përkon edhe me festën e Shën Trifonit. Ai lindi në krainën e Frigjis në Azinë e Vogël, e cila shquhej për vreshtat e saj. Prandaj Shën Trifoni quhet mbrojtës i vreshtarisë dhe buqit që besojnë në Zot. Kanë si mbrojtës të tyre Shën Trifonin. Ai lindi dhe jetoi në shekullin e dytë, në kohën e perandorëve të perandorisë romake, Gordianit, Filipit dhe Dekios. I lindur në një familje të varfër, përveç punës për të siguruar mbijetesën e tij, kishte si pjesë të jetës së tij leximin dhe studimin e shkrimit të shenjtë dhe lutjen drejtuar Perëndisë. Kjo e bëri të vendosur jo vetëm në ushtrimin, por edhe në mbrojtjen e besimit të tij të krishter. Pikërisht për jetimin dhe mbrojtja e besimit e çoi drejt përplasjes me idhujtarët, jo vetëm me pjesën e thjeshtë të njerëzve, por edhe me udhëheqësit politik të krainës së tij, Gordianit dhe Dekios. Madje edhe kur e ftoi Gordiani për të shëruar vajzën e tij të sëmur, më shumë se sa interesimi për shërimin e saj, i interesonte mohimi i Jezu Krishtit nga Shën Trifoni. Ai përpara torturave të ndryshme si goditje të forta, të rreqja zvar nga kuajt në tokë, e cila ishte ashpër dhe shumë e dhimbshme, lidhja në gosht të hekurta, djegja me llamb të ndezur deri në prerjen e kokës, ai jo vetëm nuk braktisi besimin në Zot, por pohoi me forcë Jezu Krishtin e ngjallur. Edhe besimtarët e krishter katolik nisën këtë fundjavë kremtimin e festës së prezantimit të Zotit në tempull, një festë që bie mes datës 25 janar dhe 22 shkurt. Kjo festë përkon edhe me një nga misteret e katolicizmit, në bazë të dhënave ashtu siç përshkruhet edhe në Ungjillin. Sipas Lukës, Maria dhe Jozefi çuan Krishtin e vogël 40 ditë pas lindjes në tempullin e Jeruzalemit, si një nga ritet për purifikimin e Marias. Pikërisht në hyrje të tempullit ata takojnë Simonin, i cili mësohet të ketë deklaruar sa i nuk do të vdiste pa e parë Zotin, dhe ai Zotin e pa teksa Krishti i vogël u prezantua në tempull. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shprehur mbështetje për banorët e lagjes Kushtrimi në Vlorë, të cilët protestojnë kundër aksionit të Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për prishjen e banesave për të ndërtuar rrugën transballkanike. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha shkruan se banorët duhet të bëjnë rezistencë ndaj arrogancës dhe shurdhërisë së pushtetit. Jemi në krah të vlonjatëve. Kështu ka deklaruar kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një postim të tij në rrjetin social Facebook. Bandat represive të Ramës po terrorizojnë mbi 500 banorë të Vlorës. 4 ditë kohë ju kanë dhënë të dalin nga shtëpitë e një jete, të ndërtuara 10 deri në 25 vjet më parë. Duan të shembin pa dëm shpërblim mbi 120 banesa e të flakin mes 4 rrugëve, fëmijë, pleq, burra dhe gra të pambrojtur, ka komentuar Basha. Këto forca të shkatrimit të pronës, të grupuara si ish i nuk, nuk funksionojnë në bazë të asnjë ligji. Kjo strukturë jashtëligjshme ka shkatëruar pas një vendim, pas një letër shteti, mbi 350 milion dollar prona të qytetarëve në të gjithë vendin. Jemi në krah të vlonjatëve, ka vijuar Basha në komentin e tij. Prej disa kohësh tashmë qytetarët vlonjat, pronat e të cilëve preken nga ndërtimi i rrugës transballkanike, kanë bërë të njohur kundërshtimin e tyre me formën dhe masën e kompensimit që qeveria ka caktuar. Për këtë, ata edhe kanë protestuar, duke kundështuar vendimet për prishjen e shtëpive të tyre. Partia Demokratike ka dalë kështu në mbrojtje të qëndrimit të qytetarëve vlonjat, duke deklaruar se vetëm diktaturat shkelin ligjin, shkelin bijetën dhe pronën e njerëzve. Kryetari i Partisë Demokratike ka deklaruar se kemi luftuar 20 vjet të shenjtërojmë pronën, të shenjtërojmë supremacinë e qytetarit, e jo sakrifikimin e tij për tekat dhe arrogancën e shurdhër të Ramës me kompani. Partia Demokratike e siguron kryedhënuesin e ligjit dhe ushtarët e tij se nuk do t'i shpëtojnë drejtësisë. Ka ardhur koha të paguajnë për dhimbjet që po u shkaktojnë shqiptarëve. Të gjitha faktet dhe dëshmit do të mblidhen për një proces gjyqësor si nuk e ka parë kurrë historia e këtij vendi. Nuk do të shpëtojë asnjë birbo që zëvendëson shtetin ligjor me shtetin personal të dhunës dhe të palishmërisë, ka mbyllur Basha komentin e tij. Forum
Reforma e re e kontrolleve mjekësore me qëllim përfitimin e pagesave të invaliditetit ka sjell mjaft probleme për të sëmurët të cilët banojnë larg qendrave të caktuara nga Ministria e Shëndetësisë. Në qytetin e Sarandës, Komisioni Mjekësor i Caktimit të Aftësisë për Punë dhe Komisioni i Ekspertimit Mjeko-Punëtor kanë mbi 2 muaj që funksionojnë dhe invalidët presin në radhë me orë të tëra vetëm për një vizitë, të cilën e kanë dhënë domosdoshme për të marrë më pas pensionin që u takon. Pamjeqeni duke ndjekur në ekranin e televizionit ton janë marrë sot në zyrat e sigurimeve të shoqërore të Sarandës, pikërisht tek zyrat ku është mbledhur sot komisioni për të nxjerrë në kemp të sëmurët. Rreth 500 mund të ketë qenë numri i qytetarëve që i gjetëm të cilët sipas tyre kishin orë të tëra që prisin për të hyrë në komision. Qytetarët nevojtar janë shprehur para kamerës se ka rreth 2 muaj që komisioni nuk është ngredhur, veçanërisht komisioni për të sëmur paraplegjik. Sot janë për të kaluar fëmijën autik. Fëmija autik është i vrarë, është në Greqi, është i sëmur. 3 muaj i shtrëngim shtrati. Kam vajzën tjetër, 36 të sëmur. Janë për tikur prapë rrugë, e 2 proteza në trup. Betë jo të rrimë, asë kemi kutule, mi fare, jo të rrgjë tjetër. Po të flasin me hakin kempin farë. U sotë kam halën e djallit, duhet e dzerë, e kam me të meta mendore. Po që është kam armë, aj, djalli më ishte, u këshu, 20 vjeqë, sot. E kemi ardhë për të marrë dosjet, e kemi ardhë gjenore në 7 zabavt, që marrim do të asë për 7 me ditë. Ja, e, po, ja. Ja, tri kënë kemë atje shkrim. Kanë qenë mëngjes, kanë qenë mëngjes në radhë tu, e punojnë me di porta. Që duhet punojnë me di porta, kur njerë ditë janë në këtë gjëndje? Lajmëri policinë ata që gjojë, duket njëri usë mërë. Duket njëri usë mërë, o punë policinë. Këtu ka problem të mafë politikë. Kemi 3 muaj, ka motën së murë, është ati për të vdekur të tonë dhe nuk zbatojnë. Qarë është këtu, dhe kush i bërë këto veprime, për të mos kënakjur populli, atë të agjeni dhe të vjetë dorë. Sa më shpejtë? Në regullë, këto ka populli. Policia një të ranë në parë do të qarë shpejtë tu. E mos të vinde, nuk e duen polici këtu, se ne nuk po bëjmë grev, lufë. Ne kemi halet e tona se po na bje gjaku të kemë, edhe po i së muri njëzën me pajirë komisioni kjesë atje brënda. Një dherë hapet këtu, një hapet atje, pa regullë. 3 komisione me këte që i kam bërë, kam gjetu 10 veta, 15 veta, tashi janë 400 sa veta. Që dënime kemi këte në event? Si pas regulores për organizimin të drejta detyrat dhe funksionimin e komisionit mjekësor të caktimit të aftësis për punë të invalidve të bëti ditur shprehimisht. Për të shqyrtuar kërkesat e të sëmurve dhe invalidve, kempi rajonal mblidhet jo më pak se 3 herë në muaj, ndërsa kempi e pror jo më pak se 1 herë në muaj. Kjo sot për sot nuk funksionon, ndërsa tortura për invalidët vazhdon të jetë prezent. Në kronikat në vijim për këtë problem, do të përpiqemi të sjellim prononcimin e drejtorisë rajonale në Vlorë. Nga qyteti i Shkodrës, Ministre e Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike, Milena Arito, ka bërë të ditur se të gjithë në punësit civil të larguar nga puna, por që kanë fituar proceset gjyqësore, do të kthehen në punë. Sipas Ministres Arito, fatura që paguan buxheti i shtetit për në punësit civil që kanë fituar gjyqjet është afro 20 milion dollar. Për të shmangur këto pagesa, qeveria e ka parë më të arsyeshme, kthimin e tyre në vendet e më parshme të punës. Të gjithë të larguarit nga punat të cilet kanë arritur të fitojnë gjyqin do të rikthehen në punë. Nga qyteti Shkodrës, lajmi është konfirmuar nga Ministra Inovacionit dhe Administratës Publike, Milena Harito. Si pasaj, shkarkimet e padrejta përbojnë një numër të madh dhe i kanë shkaktuar bugjetit të shtetit, vetëm për vitin 2015, 20 milion dolar. Dëmi është jashtëzakonisht i madh, mund të them që parashikimi bugjetor vetëm në vitin, vetëm për këtë vit, për vitin 2015, ishte rreth 20 milion dolar. Për gjyqet e fituara. Dhe ky është një problem që ne me ndihmën dhe të Komisionit Evropian u përpoqëm të gjejmë një zgjidhje për të thjeshtuar implementimin, zbatimin e tij, sepse sigurisht që të gjithë institucionet kishin detyrimin që të aplikonin në mënyrë absolute vendimet e gjykatave, por nuk e bënin këtë. Dhe për t'i dhënë një zgjidhje kësaj, kemi Në amendimet e ligjit, Departamenti i Administratës Publike, përsëri në mënyrë të qëndërzuar, ka detyrimin që të marrë gjithë vendimet e gjykatave për shërbimin civil dhe t'i aplikoj ato për çdo pozicion që është i hapur dhe ku është një kandidat i cili ka fituar gjyqin, ai kthehet aty përpara se të hapet konkursi.
Kështu që kjo do të hapi rrugën që dhe kjo një nga plagët e trashëguara të fillojë të zgjidhet. Ndërkohë largimet nga puna që ka bërë qeveria aktuale, ministri Harito thekson se nuk është bërë për arsye politike, por sa administratat shtetërore ishin të ifryr dhe punonjësit pagueshin me fondin e sigurimeve. Dega e Partisë Demokratike në Matë ka festuar 24 vjetorin e themelimit të saj. Në mjediset e Pallatit të Sportit në Burrel, antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike ishin mbledhur për të festuar këtë datë rëndësishme në historinë e forcës politike që solli demokracinë në vend. Dega e Partisë Demokratike në rrethin e Matit festoi sot 24 vjetorin e themelimit të saj. Në aktivitetin organizuar për këtë ditë, morën pjesë qindra simpatizantë të kësaj force politike nga i gjithë rrethi i Matit dhe themelues të kësaj partie në rreth. Po ashtu, të pranishëm ishin edhe deputetët i qarkut Dibër, Sherefedin Shehu, Bedri Hoxha e Roland Keta, si dhe përgjegjësi i departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike, Kreshnik Çollaku. Në fjalën e tij, kryetari i Partisë Demokratike dhe Gamat, Alfred Ahmed Senaj, tha se është moment reflektimi për të gjithë matianët dhe qytetarët shqiptar mbi mënyrën e qeverisjes aktuale. Premtuan uljet çmimeve dhe rritën taksat e mollën varfëri e poshtërit të çdo familje thjesht. Premtuan çpolitizim të arsimit dhe pushuan mësuesit për të zëvendësuar me komisarët dhe militantët e tyre politik. Të gjitha këto nderuar demokrat, në ndirgjim në arrogant, e deklarativ të Edhin Ramës me arem orkesën e ti të Tahirve e Veliet. Po të kujtojmë vargjën e Vaso Pashës, këtë marre askush se do, të faqit zez, gjithkush e dro, jo vetë në të kuptoj, por dhe ndjejmë në kurën tonë se kupa është mbushur, kupa po derdhe. Në fund, drejtuesit e Partisë Demokratike Mat u shprehën shumë të kënaqur nga pjesëmarrja e cila ka kaluar parashikimin për këtë eveniment të vetë drejtuesve të saj, duke i falendëruar ata për prezencën e tyre. Ata falendëruan dhe të gjithë simpatizantët e përkrasit e Partisë Demokratike që nuk kishin mundësi të ishin të pranishëm në përvjetorin e 24 të themelimit të Partisë Demokratike Mat. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Mjekët pranë spitalit të Barit kanë bërë të ditur se rajoni Puljas është përfshirë nga epidemia e gripit. Numri të prekurve është shumë i lartë, ndërkohë që janë shënuar edhe 3 viktimat e para. Sipas mjekëve, kujdesi kryesor duhet treguar ndaj të sëmurëve kronik, gjendja të cilëve mund të rëndohet ndjeshëm nga komplikacionet që sjell gripi. Spitali i Barit ka shpallur gjendin e emergjensës lidhur me situatën gripale në rajon. Numri i infektuarve me virusin e gripit ka arritur nivele alarmante, ajsa shërbimi i urgjencës në spital është duke punuar me staf të shtuar. Në gjithë rajonin e Puljas në Itali, deri tani janë regjistruar 3 humbje të jetës për shkak të gripit, një në Bari dhe 2 në Leqe. Kjo ka sjell rritjen e nivelit alarmit për shkak se tashmë është vërtetuar se virusi i gripit që është shfaqur këtë vit është shumë më i rrezikshëm. Gripi shkakton komplikacione të rënda veçanërisht tek të moshuarit që vuajnë edhe nga sëmundje të tjera kronike. Për këtë arsye mjekët paralajmërojnë që pikërisht të moshuarit të tregojnë kujdesin më të madh ndaj gripit, duke mos u ekspozuar në mjedise të ftohta apo në vende publike në të cilat gjenden një numër i madh njerëzish dhe rreziku i prekjes nga virusi është i lartë. Po ashtu edhe fëmijët e vegjël janë ndër grupet më të rrezikuara për pasojat që mund të lërë gripi në shëndetin e tyre. Pavarësisht se spitali i Barit tashmë gjendet në një fluks të lartë pacientësh, mjekët kanë bërë thirrje që njerëzit të mos i neglizhojnë simptomat e gripit e të kërkojnë këshillat të specializuara mjekësore. Në rajonin e Puljas, përhapja e gripit ka arritur shumë pranë nivelit të një epidemie, e cila do të detyronte më pas edhe marrjen e masave të tjera shtesë. Edhe takimi fundit me spalve ndërluftuese në Ukrainë nuk ka prodhuar asgjë. Ndonëse përfaqësuesit e qeverisë së Kievit dhe të rebelve separatistë pro-rus u takuan në Minsk të Bielorusisë, bisedimet nuk dhanë asnjë rezultat. Ndërkohë në Ukrainë gjendja vijon të përshkallëzohet gjithnjë më tepër.
Bisedimet me qeverisë ukrainase dhe forcave separatiste proruse kanë dështuar. Bisedimet zgjatën më shumë se 4 orë dhe pas një rezultat. Përfaqësuesi i Ukrainës, ish presidenti vendit Leonid Kuchma, tha se përfaqësia rebelëve nuk donte të diskutonte mundësinë e armpushimit, por vetëm të vendoste ultimatum. Përfaqësuesi i Republikës Popullore të Veçpallur të Donjeckut, Denis Pushilin, duke u larguar nga aeroporti Minskut pas bisedimeve, tha se nuk mund të quante ato pozitive. Takimin në të cilin morën pjesë dhe një përfaqësues i Rusisë dhe një OSBE-s u zhvillua në kryeqytetin Bielorus, ndërkohë që në terren vazhdonin luftimet që kanë marrë më tepër jetë civile se ushtarakësh. Dështimi i takimit ka zhgënjur edhe fuqitë e mëdha. Ndërkaq, qeveria ukrainase ka nisur një program të ri evakuimi për banorët e qytetit Debaltseve. Arseni Yatsenyuk, kryeministri i Ukrainës, ka lëshuar urdhër për shërbimin shtetëror të emergjencave që t'i evakuojë të gjithë banorët e këtij qyteti. Mësohet se rreth 20.000 njerëz janë të ngujuar nga zjarri dhe sulmet e vazhdueshme me granata. Nuk bëhet me dije për numër viktimash, por mendohet se ai është në rritje. Ky qytet është kthyer në vatër të re luftimesh mes ushtrisë ukrainase dhe forcave separatiste ruse. Autoritetet ukrainase kanë bërë me dije se separatistët verifikojnë edhe lëvizjet më të vogla në tentativë për largimin e banorëve dhe janë këto momente kur ato mund të rinisin sulmet me artileri të rënd drejt mjeteve të transportit. Një grup i madh vullnetarësh, të cilët do t'i vinë në ndihmë operacionit për largimin e banorëve të këtij qyteti, janë nisur nga kryeqyteti i Ukrainës Kiev. Edhe Kombet e Bashkuara nga ana e tyre janë vënë alarm rreth kësaj situate teje të rënduar. Redaksia e revistës satirike franceze Charlie Hebdo ka bërë të ditur vendimin e saj për pezullimin e publikimit për një afat të pacaktuar. Pak javë më parë, redaksia e kësaj reviste u bë objekti një sulmi terrorist i cili la 12 persona të vdekur. Charlie Hebdo, revista satirike e cila humbi 8 prej gazetarve dhe karikaturistëve të saj në sulmin e 7 janarit, do të ndërpresë për një afat të pacaktuar botimin e saj. Pas nxjerrjes së numrit të mbijetuarve, një javë pas sulmit terrorist, drejtuesit kanë vendosur të ndërpresin botimin pasi stafi nuk është gati që të përfundojë punën as për numrat e planifikuar për botim në datat 4 dhe 11 shkurt. Publicistja Anne Hommel tha se gazetarët dhe karikaturistët ishin të lodhur nga puna dhe ekspozimi i madh ndaj mediave. Ajo bëri gjithashtu të ditur se nuk mund të jepte një datë sakt për numrin e ardhshëm, por konfirmoi se kryeredaktori i ri Gerard Björd është zotuar që revista nuk do të mbyllet. Vendimi gjithsesi duket i çuditshëm, nisur nga fakti që stafi Charlie Hebdo, i cili punon momentalisht në zyrat e gazetës franceze Libération, arriti të nxirrte në kohë numrin e ri të revistës një javë pas sulmeve. Edhe pse zakonisht revista prodhonte vetëm 60.000 kopje dhe shiteshin vetëm gjysma, numri 14 janë u botua në 7 milion kopje dhe pati shitje rekord në të gjithë botën, pavarësisht protestave në disa vende për ribotimin e disa karikaturave me përmbajtje fetare. Një javë pas ekzekutimit të pengu të parë japonez, militantët e shtetit islamik në Siri kanë ekzekutuar edhe pengun e dytë. Shteti islamik i kishte kërkuar Japonisë 200 milion dollar në këmbim të lirimit të pengjeve. Ekzekutimi i pengut të dytë u publikua në një video të hedhur në rrjetet sociale në internet. Ekzekutohet edhe pengu i dytë japonez nga militantët e shtetit islamik. Është pikërisht një video e publikuar online e cila tregon momentin kur Kenji Goto hiqet koka nga militantët e ISIS. Video u publikua më shumë se një javë pas lajmit të heqjes së kokës edhe të një tjetër japonezi me emrin Haruna Yukaya. ISIS kishte kërkuar nga shteti japonez 200 milion dollar për lirimin e dy pengjeve. Për shkak të vendimit tuaj për të marrë pjesë në një luftë që nuk mund të fitohet, kjo thikë do të thërë jo vetëm Kenji, por gjithashtu do të vazhdojë shkaktoi masakra kudo që njerëzit tuaj të gjinden. Kështu që ankthi për Japoninë le të fillojë, tha militanti para se t'i priste kokën Gotës. 47 vjeçari ishte i njohur si gazetari lirë dhe filmbërës, i cili shkoi në Siri në muajin tetor në tentim për të liruar Yukaya. Goto shfaqet i veshur me një tutë portokalli, sikurse pengjet e tjerë të mëparshëm të shtetit islamik. Ai duket se është vrarë nga xhihadisti i njohur me prejardhje britanike, i identifikuar si xhihadisti John. Ky i fundit i drejtohet qeverisë japoneze duke thënë: "Ju bashkëmjaltë tuaj idiot, nuk e keni kuptuar që ne jemi të jetur për gjakun tuaj." Ndërkaq për lirimin e Gotos, xhihadistët kishin kërkuar lirimin e terroristes irakene Saida Rishawi, që ndodhet e burgosur në Jordani. Amani zyrtar kishte shprehur gatishmërinë për lirimin e saj, duke kërkuar në këmbim edhe lirimin e pilotit jordanez të rrëzuar dhe që ndodhet në duart e ISIS Muaz Kasasbe.
Ndërka, qeveria Tokios po bën të gjitha përpjekje që të verifikoj videon e transmituar në internet që tregon vdekjen e pengut të dytë japonez. Ky akt i xhihadistëve u jep fund kështu edhe negociatave të qeverisë japoneze për shkëmbimin e pengut me një terroriste të dënuar me vdekje në Pakistan. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0522 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.